Përshëndetje të ndëruar të reshikues të Albi UK TV, mirë se keni ardhë në personazh Alb. Në këtë të shtunë kemi të ftuar një vajzë speciale, jo vetëm nga pamja, por edhe nga shpirti. Është një vajzë, është kolege jona, pavarësisht se është e re në moshë, e re në profesion, por e cila premton shumë, jashtëzakonisht shumë për të ardhmen. E përshëndes në këto momente nga gjysma jonë më e mirë, nga Prishtina e bukur, e bukra Anduena Baçinovsi, gazetare për jo vetë. Mirë se erdhe, dashur. Përshëndetje Graciela për ty, ekipën dhe gjithë shikuesit e juaj. Faleminderit shumë, kënaqësi e veçantë. Andueni dashur, pa humbur kohë, shpejt e shpejt, cila është historia e emrit tënd, por njëkohësisht edhe mbi emri që do thotë cila është historia e familjes tënde, cila është prejardhja. E thënë disi ndryshe, po na trego pak diçka të bukur që ta shuhem kuriozitetin, kush është Anduena? Mirë. Faleminderit për ftesën. Mirë, shpirt, okay. Kënaqësia është e imja, Anduena është një vajzë e thjeshtë nga Podujeva, është një qytet i bukur, i vogël, i këndshëm në Kosovës, shumë pranë kryeqytetit Prishtinës, atje ku janë me prejardhje dhe prindrit e mi dhe ku vazhdojnë të jetojnë akoma. Unë tash jetoj në Prishtinë, në kryeqytet për shkak të angazhimeve të punës, po megjithatë familja ime vazhdojnë të jetë në Podujevë, në qytetin tim të lindjes dhe të zemrës, besa. Bukur, më pëlqen. Anduen, a ka një diçka të veçantë lidhja me emrin tënd? Pra ka një histori, ka një përshkrim të veçantë emrit? Ajo që di që më kanë thënë është se në një farë gjuhe i bie dhurat, ka qenë një prej 3-4 emrave që babi më ka rekomanduar motrës time të madhe, kur kanë ardhur për vizitë për herë të parë në spital tek mami pas lindjes time, e di që babja ka rekomanduar 3-4 emra dhe kjo ka qenë ai që motrës ju ka dukt më i bukur edhe e ka zgjedh. Tash asoj dite unë kam peng me ditë cilë kanë qenë emrat e tjerë, por që motra thotë se kjo ka qenë më i bukur dhe unë i kam besu. Kjo ka qenë më i bukur. Pa, janë listuar disa emra që do të thotë për ty. Pra, fëmija i preferuar i familjes. Ti je pjestarja e sata në familje, nga raditja. Kur raditesh ti? E fundit. Unë jam rritë. Mbicira për fund, ja, që shë jam bitor. Jam rritë me një vëlloa dhe një motër, të do janë më të mdhenjë se onë. Njëri 5-6 vjetë më të mdhenjë. Unë kam qenë një farë dhurate kështu në familje, mos të thamë për vetëm, pasi kam ardhur pas një kohë, pas lindjes tyre, jam fëmijë pas luftës, mu më kanë rritë me këto shakat, për gjithçka që së më kujtohet, thonë ti je pas luftës, nuk e mbanë mend, kështu që po, jam fëmija i vogël në familje. Mirë e dashur, duke të falendëruar për këtë pjesë zotë vogël të startimit e emisionit një kënaqësi e veçantë, unë përshëndes familjarët e tu, dhe bravo atyre që kanë krijuar dhe që kanë rritur dhe vazhdojnë të jenë me Anduenën e bukur, një përshëndetje të veçantë për gjithë ata. Mirë dashuaj Anduen, kalojmë tek fëmiria. Çka mban mend ti nga jo Anduena e bukur e vogël, cili ka qenë pasioni yt, çfarë ke realizuar ti në fëmirinë tënde, çfarë ke dëshirë të na tregosh diçka të bukur të asaj për ju dhe nga Anduena? Nuk e di ndonjë pse jo, ndonjë lojë, ndonjë ndodhim, ndonjë gjë të bukur, ama na trego. Pra bëhet fjalë diku te fëmiria jote, e para disa viteve, diku te 20 vite më parë. Se gati e nxora dhe moshën tani të kërkoj ndjes. Po, s'ka pak problem. Pak sa me atë sa më kujtohet, shpesh nuk i mbaj mend shumicën e gjërave, po i nxjerrim disa fotografi me familjen, i shikojmë dhe pastaj kërkoj kështu detaje, çfarë kam qenë, çfarë kam bërë, kur kam qenë e vogël dhe i marr kështu si pjesë zame që mua s'më kujtohen. Di vetë se kam qenë shumë jetore e vallëzimit, baletim ka pëlqyer kur kam qenë e vogël dhe pata filluar me u marr një farë periudhë, kam ndjekur ca kurse të vallëzimit dhe të baletit, po pastaj tu rrit ndryshuan pak dëshirat dhe nuk e kam vazhduar atë. Mirë e dashu Anduin, cilë është lidhja jote? Si ndodhi që ti u lidhe me televizionin, ti u lidhe me gazetarin? Si ndodhi? Ki patur ndonjë premis që e vogël, apo këshu rasore? O, i kam gjarë mamit në shkruarje në poezive. Ajo ka pas pasion dhe ka shkruar kur ka qenë maj re, dhe unë ashtu e filova prej shkollës filore në shkruarje në poezive, eseve, mandej
recitime në për shkollë fillore, pasaj u dheqe disa programeve të vogla që i bëjshim në për shkollë, në për klasë, dhe ashtë të letemi prej mësuesve të parë shkollës fillore, ata e pon, letemi një farë aftësie, si që thanin ata, për gazetari për të ardhmen, dhe aty tek filloria, filloj me linë një farë dëshire që me ndjek. Dhe kam përcjell televizion debate shumë e vogël që më pas edhe nuk i kom kuptu shumë herët, po Por që i ke gjithë ndjekur. e kur po. Bukur, me pëlqen shumë. Vijojmë tek adoleshenca. Është një tjetër periudhë, një gjë shumë interesante. Unë kam dëshirë ta cek gjithmonë me të ftuarit e mi, me të ftuarit tashmë gati 6 vite që është personazh Alp në Albi KTV. Ka gati 6 vite ekzistent, po bën gati ati 6 vjeç, do festojmë patjetër, edhe pak muaj na kanë ngelur për të festuar 6 vjetorin. Kam dëshirë që gjithë të ftuarit e mi i bazohem skaletit bazë të emisionit dhe pastaj kuptohet që gjatë bashkëbisedimit, gjatë bisedës, gjatë intervistës dalin gjëra dhe të papritura, gjëra të bukura gjithmonë. Adoleshenca një periudhë shumë e veçantë për jetën e një personi. Si ka qenë pikërisht adoleshenca për ty, Anduen e dashur? Ka patur diçka të veçantë? Ti çfarë veçon? Si do na përshkruash atë moshë? Çfarë ndodhi me ty? Na trego diçka, të lutem. Adoleshenca për gjithë është një farë ndryshimi, le të themi, gjithçka si shkolla edhe ndjenjat edhe shoqëria, pak a shumë ne kam pas një fat që e kam pas motrën më të madhe dhe le të themi kam qenë e njohur nga jashtë me këtë periudhën adoleshencës, në periudhën që motra ka qenë adoleshencë, un kam qenë më e re, po kam qenë shumë pranë saj dhe e pata kuptuar një farë formë se si poet. Normalisht që kur prjeton vet, pastaj është një farë ndryshimi, po megjithatë kam pas një përgatitje pak gjithçka. Pastaj është gjimnaze, le të themi kur e kalova shkollën fillore, ai farë ndryshimi, pak i shoqërisë dhe gjithçka tjetër, ka qenë bukur. Zakonisht adoleshenca ndodhin disa ndryshime, po unë mendoj që e kam përballu mirë, kështu që ka qenë bukur. A ka ndodhur me ty e dashur Anduin ato shpërthimet hormonale? Ja, tani mirë, tani duke qarë, tani duke qeshur, kështu, up and down. Ka pas pak bipolaritet aty, kemi pas ndryshim. Bipolaritet. E po mirë, Kemi me fat. bipopolaritet se qa po heqi ta them. Por që ka kaluar, pa tjetër, ka kaluar mirë dhe unë të përgëzoj. Mirë e dashur, ke vijuar studimet e mes me ku, na tregot diçka nga arsimi mytë. Po, pastaj pas shkollës fillore, unë vetëse e dija që në fakt kom e ndjek gazetarinë në fakultet, po megjithatë në shkollën e mesme e bona një farë devijimi dhe nuk shkova në shkenca shoqërore, por në shkenca natyrore. Si çdo i ri, pak me shoqëri, shoqet e mia e donin më shumë shkencën dhe unë isha nxënëse e mirë, kështu që vendosa mos me u nda prej shoqërisë të fillores dhe ndjeka shkenca natyrore në gjimnaz. Pra kanë qenë fokus matematika, kimia, fizika dhe krejt më kam po pytjen ti tashmë e din që keme ndje gazetarim, për çfarë arsye po i hargjan le të dhejmë i këtë 3 vite të mësu shkencë, po me gjithat nuk jam pendu, kam po për ato 3 vite shkencë të e di që shumë nuk kanë më mudasht në jetë, po me gjithat kjo ke shkolla e mesme Ok, për po, vazhdo. a ke menduar ndonjëherë i dashur që ti të vazhdosh edhe gazetarinë? Mos u shkëput, të lutem. Pa tjetër, në fakt, mendimi ka qenë për me vazhdu gazetarin, e dija sigur, po me gjithatë shkuva në shkollë të mesme në gjimnaz natyror, me idejnë që pa tjetër që kur të përfundon shkolla e mesme, po me vazhdu në gazetari dhe ashtu edhe ndodhe. Ashtu ndodhi. Mirë, që ti jesh gazetare, jo vetëm me praktikë, por edhe në teori, që ti jesh gazetare e mirë fill. Ashtu bukur e bukur, ashtu si që jesh, si që ka krijuar Zoti, si që ka krijuar nëna babaj, e bukur nga jashtë, e bukur nga brënda. Të lutem, ti jesh edhe një gazetare e mirë, jo vetëm e bukur, po ti jesh edhe gazetare e mirë, ajo është më rëndësishmja. Mirë e dashur, Anduin, kur je përballë për herë të parë me gazetarinë? Pra, kur je përballë për herë të parë me të shkruarin, ashtu siç më the me poezinë, po e kisha fjalën me të mirëfillten, pra me të mirëfillten gazetarinë, me kamerën, kur u përballë për herë të parë me radion apo me televizionin, si ndodhi, si u gjendët pranë njëri tjetrit? Në fakt, kur fillova studimet në gazetari, gjithmonë me qëtë mi kolegët fillun me u kyqë në për televizione, media, radio, po isha një farë dëshirë me vazhdu fokusin në universitet, dhe resat përfundan e pastaj mos me lanë të temi shkollën në gjysmë. Aty fillun disa
problematika, pandemia, unë jam një studente e pandemisë, kështu që një vit e gjysmë e kam kalu në banka në universitet, ndërsa një vit e gjysmë jemi kjo gjenerata që kemi përfunduar Online. online, po. Pas kësaj, po vjen viti i tretë, i fundit pra i fakultetit, pi marrë disa oferta prej meqve për me fillu t'i konë me punu në portale, po me qëtë konsistente se kam pas dëshirë gjithmonë që në televizion me njësë punën e parë dhe nuk i pranova, dherisa u takova me disa meq kolegë dhe kam fillu në televizionin Dugagjini, që aktualisht jam edhe tash, është një televizion që i ka të gjitha në një portalin, në radion dhe televizionin, po me gjithatë unë u kyqa në televizion, në deskun informativ të klojmet dhe aty vazhdoj tjem tash e 3 vjetë. Bukur, më pëlqen shumë. Të lutem ma trego pak e dashë, sepse unë e kujtoj me shumë emocion, kanë kaluar diku 22 vite, dhe unë e kujtoj me shumë fanatizëm, ma di ta themi dhe kshu, momentin e daljes time të parë, ka qenë emisioni mëngjesit, kam dal live, dhe jam dridhur e tëra, komplet me gishtërit, dosja, ftyra, qërpiku, veshi, foji, flokë, gjithë shka është dridhur në atë transmetim sot e 22 vite për para. Kështu që, si do nga përshkrua është pak ato daljen tënde, përballin tënde për herë të parë me kamerën, si ka qënë? Na trego pak, na trego, na emociono pak, na kthe diku, disa vite në retrospektivë. Unë kisha fillu, vetëse ishim bo 2-3-4 muaj prej kur po raportoja dhe po shkruaja lajme, po akoma, si që the, live nuk ish rastis me u lidhë drejt për drejt, ishte kohë zgjedhjesh, po afroj dhe besoj edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, të ne i kemi zgjedhje që i ndjekim kështo maratonike Non dhe jemi stop, po, është e vërtet. E këtë thonë që dush pa tjetër me ndjek disa polë zgjedhje që ti esh gazetarë, se përbalësh me gjithë shka në atë ditë, dhe isha një gazetare e re, cila friksoheshin, le të themi, redaktor të mi, Mëse normale, ti hap fjalën, mëse po, normale. drejt për drejt në zgjedhje, dhe ishin edhe 2 ditë për para se të bëhej zgjedhje, dhe e di se më dërgua në një konferencë në Ministrinë e Arsimit, është për ta ndjekë dhe për ta bo një lidhje direkte, që në fakt nuk ishte shumë e rëndësishme për atit, po ata donin me bo një farë prove, le të theme, për mu, për para se të vende dita e djelë për zgjedhjet. Ashtu si që përshkrujt edhe te, unë e di që veç ka mërmon e më që ka qenë me mua ditë, sa pyetit ja kum bo, sa i kum thonë, a rriti ti ajo ofër, a jeti këto me mua, Ku je? veç Nuk ma shoh fare. apo më shë, unë ja bësha kur gjë nuk puni, për momentin edhe dëgjimi më ka humbë ditën e Është parë, mëse vërtet e po kuptohet. për ndryshe kur u dha drita e kuqe që gjithçka shkoi mirë, ka qenë një lidhje drejt për drejt i kom 5 minuta, ka përfundu, unë nuk e desha a kom qenë mira qysh, e di që veç mesenxherin e kom shiku, ka qenë redaktori jam i pari i lajmeve që më ka thonë të lumt për lidhjen, shumë mirë, ta shukry misioni, ka shku Bravo, bravo, e... emocion, emocion vete. Po. Dhe tani, cili është pozicioni jytë, pra ti e gazetare terreni, speaker e lajmesh, moderatore, ku je pozicionuar për momentin? Vazhdoj të jem gazetare e terenit në lojme, në deskun informativ, në djekë drejtësi dhe siguri, tashmë Bukur, më pëlqen preoccupuar, shumë. normalisht që dhe politikës e nuk kemi ka i ikem, po në këtë dyja jam e fokusuar, së fundmi prej këti viti jam edhe pjesë e debat plusit, organizojmë është debate i mbrëmjes ma i shikuar e politik në Kosovë, mereme me musafirë, të organizimin, temat, gjithë shka tjetër, pra për momentin jam në këto dy pozicione, ani pse si që përmande kam pos mundësi në disa televizionet tjera për moderim lojmesh, po kam një farë lidhje shumë të mirë me terenin dhe të pak të më pa u bo një periud, së që thamë unë 7-8 vjeqare, nuk mendoj me u largu se e ndjej shumë terenin dhe e du. Anduin e dashur, unë të përgëzoj fort dhe nëse më lejon të jep një mendim timin për sa i përket terrenit, pikërisht aty çka ti je pozicionuar mjaft mirë për momentin. Terreni është e mirëfillta e gazetarisë. Pra, ai ose ajo që të ka sugjeruar terrenin ka bërë jashtëzakonisht shumë mirë. Sepse si mund të quhet një gazetar ose një gazetare gazetari mirëfillt pa prekur terrenin, asnjëherë në botë. Terreni është shkollë në vete, pa diskutim që, ashtu si që e shpreha dhe pak më pare, dashur, anduen që
njeriu, gazetari ka nevojë edhe për anën teorike, por edhe për praktikën kuptohet më shumëti. Dhe terreni është aty ku gazetari sprovohet me gjithçka, me të papritura nga më të çuditshmet, me gjëra nga më të bukurat, me emocionet nga më të fortat, me emocione nga njëherë fatkeqësisht edhe dhimbshme, nga emocione që ndoshta nga njëherë edhe nuk përshkruhen me fjalë. Kështu që unë me të vërtetë jam shumë e kënaqur, jam shumë e gëzuar që ti e dashuron terrenin, sepse ti po më kujton atë Gracielen diku 20 vite më parë, 22 vite më parë, sepse dashur teleshikues po e shuajm pa kuriozitetin, Anduena është gjysma ime, pra që do thot me moshë kisha fjalën. Jo, pak më e madhe se gjysma, vetëm pak, një vjet e pak më e madhe se gjysma. Je shumë e mirë, Anduena Bajçinovsi, një gazetare, por jo vetëm. E ke menduar ndonjëherë, Anduen, që të pozicionuash në një emision, pra përveç terrenit, të kesh edhe një emision të ëndin për të moderuar një emision, nuk e di, e ke menduar ndonjëherë kështu një emision komplet të ëndin nga fillimi deri në fund? Po, me që është akoma fillimi, 3 vite për mua janë shumë se kam po dhe kam përjetuar gjithçka në teren. Siç e tha edhe te, 3 vite duken shumë pak, po me ngjarjet që Por na që nuk kemi janë shumë pak, është e vërtetë. për mua janë goxha shumë se kam par edhe kam prek në teren goxha shumë ngjarje. Po, për këtë vet, planet e mia përveç gazetaris e du shumë drejtsinë dhe me që jam Bravo. duke do dhe të më shumë po më intereson dhe jom duke me ndu me i vazhdu studimet në drejtësi dhe në Bravo. base ta vitesh më pas kësha desht me zgjidh një farë le të themi natë fush një emision diçka akoma nuk kam diçka krejtë të spikatur ashtu me ditë sakt planin po pa tjetër që kam një plan të tillë, po kisha desh me u lidh me këtë fushën e drejtësisë, në base me u marrë veç me atë pjesë dhe rrethsoj, se në Kosovë, në Shqipëri dhe në fakt kudo që ka shqiptarë, gjithashtu shumë temat që lidhen me drejtësi janë të ndjekura dhe ka gjithashtu shumë raste të tilla dhe më qonë interes. Bravo, më pëlqen shumë, të uroj suksese pa fund. Mirë, Anduina, në tregon pak, cila është një ditë e jotja e përditshme, një ditë e thjeshtë e jotja. Nuk po them një ditë pushimi, nuk po them një ditë speciale, nuk po them një ditë teje të ngarkuar, se e di çka do thotë të jesh gazetare dhe për më tej për gazetare terreni, por një ditë e jotja normale, nëse mund ta themi kështu. Nuk kemi ditë normale. Ska normale. Mirë, një ditë time, le themi e punës, është e hënë e pranë ditë të punës, kështu që ditë e vikendit pak më shumë po vazhdoj me gjumin, me që po janë ditët e vetë, me që po mundemi pak më shumë me frytzu për gjumë. Nërka që një ditë normale, zakonisht unë zgjohem herët, edhe pse mbledhja jo në mëngjesit fillon orë 9:30, unë zgjohem pak më herët, pa e pi një kafe, që është themi ne në Kosovë nuk nisemi për në punë, kështu që pasaj vazhdo në mbledhja mëngjesit, i marim detyrat i ditës, paralel tashmë që i ka marrë dy pozicione, paralel punoj për temën e ditës, që e kam për lojme qëndrore, paralel me musafirët për debatin e mbrëmjes, dalim në teren, nëse ka ndonjë temë pak ma veçan që ka ndodhë, diçka në ndonjë qytet tjetër, shkojmë dhe ndjekim ashtu mireme me institucionet, që janë punë të gazetarë. Përkatëse, përkatëse, po e kuptoj. Tema normalisht telefonatat, aranzhimet, si gjithmonë, dreka, kthehemi, shkruajmë tekste, si gjithmonë për ngut, montazhi, gjithë këto dhe kështu përfundon dita. Nëse A je kemi për... shumë kështu e fiksuar pas montazhit? A je shumë e fiksuar kështu? Jam shumë e fiksuar, para një dy ditë shka ardi montazher i ri në punë, ka shtu montu me njerën prej matë vjetërve që janë aty dhe kur e ndaj u prezentu mëna, tha ke montu e ndë me këtë gazetarën për pytë kjoj vjetëre, tha jo, mos të roft, i tha kjoj. Pra, edhe ti Anduin qënke nga tu gazetari këshu si ky personi këtu që dikur në një televizion në Shkodër që unë i përshëndes for gjithë gazetarët, gjithë moderatorët, gjithë stafet e televizionive ku kam punuar, jo vetëm në Shkodër, po edhe në Tiranë. E mbaj mend, me kanë quajtur një herë një kohë, shumë vite më parë, Gracile është një gazetare që qymin e flokut do të ndaje për gjysëm. Pra, kështu imagjino dhe ishte kështu si puna jote, mos traft punoje me mua, e kisha dëshirë atë montazhin vdisja fare, por adi edhe shpesh herë ndihesha në siklet, jo vetëm për veten, pa diskutim që jo, por për montazhierin ose për montazhieren që punonte me mua, se më duke sikur po ju ushtroja, nëse mund ta themi kështu, presion.
Ja, dhe këtu, edhe këtu, ja, ishte një gjysëm tingulli, e pa, gjysmën e tingulli do ta danim për gjysëm, kështu që, është lezet apo jo? Montazha ose pas mendimit tem e rregullon shumë storyn, po edhe mundet me prisht një të njëjtën kohë, kështu që për atë arsye goxha shumë ju rrim mi kryle të themi montazherave ashtu. Po Po ju të në mësu. lutem e dashur tani kështu publikisht, po ta kërkoj, të lutem mos e ndaj gjysmën e qymës së flokut për gjysmë. Po kujt po i thua ti? Unë shembull ti të kam. O, shpirti, dashur ti. Mira, ndojnë, a do nga të regosh përvec se disa projekteve tua për të ardhmen, që sa po i ceke, a ke diçka tjetër përsa i përket projekteve tua për të ardhmen, përvec shkollës për drejtësi, përvec se një programi për drejtësi, pse jo, nuk e di, ke një diçka tjetër për të shtuar përsa i përket tek planeve të tua për të ardhmen? Plane, të paktën ideja, dëshira po i quaj, se plane thonë me i përmend shumë mos nuk po realizohen e të Të ardhme, lutem po mos i përmend. Po, të lutem mos i përmend. si që ceka që më ka pëlqy poezia kur kam qenë re, kjo nuk ka qenë veç një Okej. dëshirë e kaluarës, unë vazhdoj me post dhe vazhdoj me shkrujt poezi, kështu që çdo ditë më shumë po i mbledhi dhe qëllimi është me i Libri. përmend në një botem. Bravo, më pëlqen shumë. Suksese pa fund, një tjetër koordinat e përcaktuar, e mirë përcaktuar nga Anduena për të realizuar edhe një libër shumë interesant, shumë gjë e bukur që unë të përgëzoj pa fund. Mirë e dashur, Anduen, nuk më tregove hobet e tuat për sa i përket jetës tënde, i ke realizuar ato hobe, ato dëshira që ke patur në sirtar, a vazhdojnë deri në ditët e sotme apo me kalimin e viteve i ke ndrruar? Tashmë nuk e dihet çka do të jenë hobet në të ardhmen. Disa ndryshojnë, disa janë të njëjtat, Si po ka vazhdoj ndodhur me ty? Konkretisht si ka ndodhur me ty? punë. Nuk të dëgjova, më falë se pata Jo, një problem. po të thoja si ka ndodhur me ty? Të ka ndruar hobet? Jo, në fakt shumë, se për atë që kam dashur deri tash, kam vazhduar këto që i cekë, puna, Bravo, poezi, të gjitha fantastike. janë në këtë linjë që kanë shku, po mbas e veç janë shtu disa të reja, kom dëshirë me u marrë me një sport, me atës po mund të abind vetën akoma me Ne bo, atë ku ta gjejmë kohën e shkret, ja me koha e shkret. Duhet po me përpiqemi, duhet përpiqet të mirë organizohemi. Mirë, e dashur Anduin, a do të kishe një mesazh sensibilizues për gjithë ato treja të moshës tënde, të brezit tënd, një brez disi i çuditshëm, nëse mund ta themi kështu, i pas një lloj paragjykimi, por një brez i çuditshëm ashtu si edhe ti e përmendë pak më parë që jeni brezi që studimet e larta i keni kryer pjesën më të madhe të konsiderueshme, i keni kryer online dhe vazhdoni në një mënyrë apo një tjetër duke përdorur Skype-in, rrjetet e ndryshme sociale etj etj. Çfarë do i sugjeroje, çfarë do i këshilloje si një vajzë e suksesshme, si një gazetare, moderatore e suksesshme, me pak vite karrierë, po me sukses të madh. Çfarë do i këshilloje, nëse mund ta themi edhe kështu, bashkëmoçatarëve të tu? Jo vetëm në Fillim Kosovë, po edhe në Shqipëri, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në diasporë, gjithandej ku na ndjekin shqiptarët, çfarë do i sugjeroj diçka të bukur? normalisht çdo sugjerim vjen prej asaj që na vetë kemi përjetuar. Un kam pas gjithë shumë këshilla kur kam tregu se po du me ndje gazetarin. Shumica e tyre kanë qenë jo, për shkak se gazetarët po heqin në teren, po paguen pak në Kosovë. Nuk është që nuk qëndrojnë se fakte, mbase mundet më bu ma mirë pas disa vitesh, mbase arrijet me punë, por nuk është që i kam dëgju dhe nuk jam pendu që si kam dëgju, kështu që është mirë me ndjek atë që e donë, se edhe nëse ke me zgjedhë diçka tjetër që ta rekomandojnë të tjerët, në fund nuk i me gjithë vetën dhe mandej ma vonë ke me pas pra problem se duesh me ndryshu, se është shumë problematike me vazhdu në diçka që ti nuk e donë me të vërtet. Kështu që nëse e donë, pagesat, këto vështërsit, kalohen me kohën dhe kur te përsos është në një profesion, pa tjetër që ka me të shpërblyti kur. Po edhe për bashkëmoshatarët e mi në Kosovë dhe në Shqipëri, që e kanë një farë dëshirë të pakuptueshme për me dalë në diasporë, unë mendoj që është zgjidhje gjithë se cilët dhe pse jo nëse e gjejnë vetën, po gjithmonë si zgjidhën e parë dhe të fundit, që po ja u shoh, nuk ua kisha rekomandu se nuk po e kuptoj, mbase veç ka nevojë me dalë dhe me pa po, që nuk është bash e lehtë dhe çështë mendojnë, po mbase me nis me provu diçka në vendin e tyre, pastaj nëse heq veç nuk e kanë gjetë vetën, me e tentu dikon tjetër.
se nuk është fush me lule. Dhe për më tepër kur nuk je në vendin tënd, pa diskutim që vështirësia sa vjen e shtohet gjithmonë. Faktikisht ne që kemi emigruar tashmë për mua personalisht tashmë një dekadë ka përfunduar që unë nuk jam në Shqipëri. Nga njëra anë jam mirë, nga ana tjetër nuk ka si Shqipëria pikë mbaro. Kështu që kur them nuk ka si Shqipëria, nuk ka si Shqiptaria. Pra, unë nuk i dalloj kur Shqipëri Kosovë gjysma jonë më e mirë pas një lloj komenti, kështu që vendi më si vendlinja askund botë nuk bëhet, asnjë vend nuk të bëhet, kështu që un po flas, po e marr këtë të drejtë kështu automatike në emër gjithë shqiptarëve që po na ndjekin, po flas tani dhe po e pohoj që gjithë secili prej nesh në një mënyrë apo në një tjetër e kemi kokën pas tek Shqipëria, tek vendlindja, tek Kosova pa diskutim, tek Maqedonia, tek Mali i Zi, pra tek Shqiptaria e Madhe dhe jetoj me shpresën që do vi një ditë dhe ne do kthehemi. Kështu që duke shpresuar që ato shqiptarë që ti sa po përmenda atë brezin e ri, ta gjejmë aty në Shqipëri dhe mos ta mbledhim rrugëve edhe metropoleve të botës. Presoj të ktheheni, po në formën dhe misionin që ti e ke zgjedhur, edhe ngatje po kryem punë të mirë, kështu që ti mund të Falenderoj shumë e dashur. vazhdoj në mënyrë. Falenderoj shumë. Unë e kam filluar gati 6 vite, ashtu si që kam pohuar, ashtu si që ti e di tashmë. E kam filluar me një mision, e kam filluar për ti treguar botës mbarë që shqiptari nuk shquhet vetëm për gjërat këqija dhe nuk mund ta personalizojmë shqiptarin vetëm për gjërat këqija që nuk kam dëshirë as ti përmend fare, por shqiptari është i suksesshëm anë mbar botës, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm në Kosovë, jo vetëm në vendlindje shqiptari është i suksesshëm, po shqiptari kudo që e hedh fat jetës, në një mënyrë apo në një tjetër, e gjen forcën, e gjen rrugdaljen, e gjen një rrugë zgjidhje për të mbritur tek ajo koordinata që ne sapo e folëm për të mbritur tek suksesi. Unë të falenderoj dashur, në këto momente kam dëshirë të shikojmë bashkë disa fotografi që i kam përzgjedhur nga një arkiv gogja e madhe e fotografive tua. Kemi përzgjedhur disa momente të veçanta, të thjeshta, dhe do të kisha dëshirë t'i komentonim së bashku. Në këto momente do na i servirë regjia jonë e nderuar disa fotografi që kemi përzgjedhur nga Anduena Barçinovsi, gazetare, por jo vetëm. Anduene dashur, kjo fotografi ka shumë për të thënë, apo jo? Po, si që të ka që unë ndjek drejtësi dhe siguri, këtu jam me njërin nga generalet e forcës sigurisë të Kosovës, unë e kam një dashuri të pashpjegueshme për uniformën e përgjithësi edhe të policisë dhe të FSK-s, por sidomos të ushtrisë tonë, vllojem, gjithashtu është pjesë e forcave të sigurisë të Kosovës. Këtu ka qenë një intervistë me zotin Macedonci, i njëjti tash është ministër i Ministrisë së Mbrojtjes. Atëherë ka qenë në uniformë akoma, ka qenë një ushtrim shumë i madh në cilin ka marrë pjesë Kosova Defender Europe 23 dhe kemi pas me bisedu për atë, ka qenë një koqire disa ushtrive të mëdha të botës dhe ka qenë shumë e veçantë për Kosovën, ndërkohë që është një shtet i ri që ka formuar ushtrinë, por që shumë shpejt ka hyrë në atë fazën që me qenë mikpritëse për ushtrime të mëdha, le të themi, shteteve të botës. Pa tjetër, interesante, momente shumë interesante, do të kisha dëshirë të sugjeroj diçka, të lutem mblidhim, ruaj mirë këto fotografi sepse janë momente që nuk përsëriten jetë. Mirë, këtu është një Jemi tjetër moment i shkputur nga përditshmëria jote apo çfarë? Jo, ka qenë në 17 shkurti i vitit të kaluar, këtu jam A, para jo i këtij viti, i pavarësisë Jo. së Kosovës, që vetëm para pak ditëve e kemi Po, festuar. i vitit të kaluar jam para monumentit Newborn, i cili gjendet në qytet. Newborn është simbolika e pavarësisë të E Kosovës. pavarësisë, po. Newborn lindi e re, siç kemi qenë para disa vitesh, po ky e ndryshon formën, ngjyrën dhe çdo vet ata që kanë themelulje, themi e kanë bërë këtë monument, e ndryshojnë dhe ja ngjesin nga një kuptim për secilin vet. Shumë Këtë vetësi interesante. Tonja, por aty ka shkruar No New Broken Republic, nëse nuk gaboj, ka qenë një mesazh për një farë asociacionit që pretendohet bëhet në Kosovë dhe ka qenë një thirrje për botën që mos ta bëjnë një republikë të coptuar në Kosovë dhe kjo e ka atë mesazhin e vet për atë vet. Ndërka që tashtërish ka ndryshu Newborn, është ingjyrosur me ngjyrat e tjera, me qej tjetër që simbolizojnë liberalizimin e vizave që ka ndodhë për Kosovën.
Bukur, bukur, më pëlqen shumë, shumë. Kemi zgjedhur fotografi apo jo? Më thuaj. Absolutisht më të Këtu një mira. tjetër zgjedhje, një tjetër përzgjedhje shumë e goditur. Kuqezia aty apo jo? Shoqja ime më ngushtë në jetë është mami. Është definitivisht njeriu më i rëndësishëm në jetën time. Unë kam familjen, tashmë besën që kam një dashuri të re që nuk e kam ditë që ekziston një dashuri e tillë, po mami gjithmonë mbetet shoqja ime e ngushtë. Nëna, se pas avancueshme, kur bëhesh nën vetë, do e kuptosh, do e kujtosh këtë emision, do e kujtosh këtë transmetim, do të kesh mundësi ta shikosh tek rrjetet e tua sociale, tek website-i Albi UK TV, tek Facebook-i, gjithandej, do e kujtosh me shumë emocione, s'ka si nëna. Ka si nëna për të gjithë, po më vjen më shumë mirë që keni zgjedhë këtë fotografi, gjithmonë për nonën e vetë, po sinqerisht, mami ka qenë një person që më ka përkron, kam përfshirë si të gjithë fëmijët e vetë, por nuk kam Patjetër. me folë me të për asnjë problem, e asë gëzim, le të themi, njëtë për gjithë, kështu që jam shumë mirëse. Patjetër, edhe unë i përshëndes fort, ashtu si që përshëndeta dhe një familjen tënde, por në veçanti nënën, dhe ti do ja kuptosh dhe do e vlerësosh dhe e kuptosh të mirëfillten e rëndësisë së nënës, kur bëhesh nën vetë, do të kujtohet gjithçka. Dhe aty vlerësimi për nënën do të jetë edhe shumë më i madh se çka është tani, ma beso. E kuptoj, ju kom dëgju shumë këshillat e tila, po shpresoj që nuk kom e u pendu që s'ja kom ditë vlerën, dhe pse mundohem te për shumë, po gjithon që kur të vjen një moment i caktuar, akoma ma Bravo. shkosht me bo pasaj. Pra, unë e di dhe kam besim plot e këti e dashur që ti bën jo vetëm për nënën, për gjithë familjarët e tu, po posaçërisht kuptohet se ti e the që është njeriu më i rëndësishëm, është nëna, është shtylla, është gjithçka për ty patjetër. Dhe kur të bëhesh nën vetë do e kuptosh se ti ke bërë aq shumë, por ke për të bërë dhe aq shumë për atë nën. Pra, imagjino, është e papërshkrueshme, është qiell i hapur dashuria nënës. Pa Absolutisht. fund, pa Po ju limit. ptoj asë një Ha, shpirti. Mire, dashur, kalëm tek një tjetër moment, në krye të detyrës sërish. Jam në kuvendin e Republikës Kosovës, gjithashtu është një vend ku në shkoj shpesh edhe raportoj prej seancave plenare të kuvendit. Në redaksi bojnë shumë shako me mu, thonë sëtë pas kam e zgjatë shumë kuvendit. Se a ditë që shkoj unë në mëngjes, ajo ditë e plotë është seanca te për e gjatë, pa pauza, deri në mbrëmje, kështu që kjo ka qenë një prej ditëve të raportimit në kuvend, dhe zakonisht ka për plasje, do ditë janë pak më të bezdetshme me disa ligje, disa ditë janë ma atraktive, po në zakonisht jo majo që e ndjek edhe kuvendin në redaksim tonë. Bravo, a ke menduar ndonjëherë anduen që ne mund të shohim në një të ardhme, nuk po them shumë të largët, por nuk po them shumë të afërt, por në një të ardhme pikrisht në atë sallë të ulur, si deputete ndonjë partie, ndonjë krahu politik, a ke menduar ndonjëherë që ne mund të shohim një ditë ty aty? Më pëlqen me vazhdu me ndjek politikanët nga lartë prej gazetarisë, kur nuk përjashtohet mundësia, po me dëshirë shumë nuk jam për me qenë brenda politikës. Me ndjek edhe me qenë pas tyre gjithmonë, por jo A, pra, brenda. okay, e kuptova. Mirë, me pëlqen edhe kështu. Vijojmë tek një tjetër moment i shkëputur, diçka interesante. Këtu bëhet fjalë për një debat, nuk e di diçka e bukur është, po. Tu jam në një emision në njën nga televizionet tona, ku jena të diskutu pikërësht për kuvendin, ka qenë një varë pomje pa këndshme vitin e kaluar në kuvendin ton, bezoj që i keni po edhe ju, ka pas për plasje fizike mes deputetve. Po, fatkeqësisht. Ashtu ndodhe dhe shpesh në Shqipëri, fatkeqësisht. Te ne ka qenë diçka e papar, nuk ka ndodhur, ka pas gaz lociales më herët, po përplasje fizike mes deputetëve dhe kabinetit qeveritar nuk na ka rastis. Atë ditë rastësisht kam qëllu gjithashtu në kuvend, këtu jemi mbledhë me disa gazetarë të tjerë dhe njës që e monitorojnë kuvendin e Kosovës për diskutuar për sjellje të tyre aspekt të lakmueshme, kështu që kjo ka qenë një pjesë e shkëputur Por ja nga që ndodhet tani shpirti i shqiptarit ka dhe të tilla shpërthime. Ça të themi? Ka ndodhur dhe nuk mund të themi që nuk do të ndodhë më. Shpresojmë, Presojmë që jo. por absolute nuk e kemi. Mirë, vijojmë tek fotoja e radhës. Këtu jam në redaksi.
nuk ka ndonjë të veçantë. Fotografia, kjo është vendi im i punës, përveç kësaj, këtë e ka të veçantë, këtu punoj çdo ditë në kompjuterin që më sheni, sigurisht është një foto e shkrepur nga një koleg, Andej Gjomave, që i keme. Mua më shpërqendrojnë shumë, se kompjuteri im është përballë koridorit që ka vazhdimisht lëvizje, televizioni ku punoj është një televizion i madh, radio portal që i ka rreth 200 të punësuar, dhe ka vazhdimisht lëvizje, kështu që zakonisht jam ashtu me kufje të mundu mos me që kukëm prej monitorit kompjuterit, mos me më shpërqendru, Mos dhe kjo ka shpërqendrohesh. e Unë e pashme. përshëndes fort stafin e komplet medjes tuaj, jo vetëm televizionit, po komplet medjes. Ndër ato kolegë që me të vërtet vlejnë të marrin një përshëndetje të veçantë. Mirë, ti të transmetim, çka pëndodh aty? Kjo është një prej momenteve të themi mama të vështira gjatë transmetimit live. Këtu është maj i vitit kaluar, çështja e veriut të Kosovës, besoj që tashmë Razirat e veriut të Kosovës, po. ka qenë në protestat e protestuesve serb tek komunat veriore. Këtu është ora dikon 9 e mbrëmjes, jam duke raportuar drejt për drejt në debatin e shikuar politik që e përmenda më herët. Dhe momentin që gazetarët shqiptarë ka qenë duke raportuar, ka pas vazhdimisht provokime dhe sulme nga serbët. Besoj që keni pasur momentin dhe mundësin, le të themit, lexoni për Pa to. tjetër, pa tjetër, pa diskutim. Kjo ka qenë një ditë që aty ka qenë vetëm kufori dhe jo policia jo në Kosovës. Them të drejtën, nuk kemi qenë edhe as të mbrojtur si shihim në fotografi, nuk kemi pasur as helmeta, as jelek antiplomba apo diçka e tillë. Serbët kanë qenë duke protestuar të dehur, duke na provokuar vazhdimisht dhe njëri nga ata gjatë transmetimit tim të drejtë për drejtë hyn në dhe ofrohet e kamera, por që ne me kolegun ton vazhdojmë, si kurse nuk është duke ndodhur, unë i kthejem, e përshëndesi dhe më përdojnë me nga përshëndet një qytetar sërbë, me gjasë është i dehur, a i që ndërën i bënd disa lëvizje nacionalistët të tyre, si që kanë zakon A nuk gjithmonë. a u friksove, a nuk u ndjeve shumë shumë mirë se ti vijove transmetimin. Unë e kam parë, ti ke vijuar transmetimin, po si e vijove një kohë që personi aty ngjitur me ty me një bombul, nuk e di, se nuk e shoh shumë mirë. Po, këta kanë bërë shumë probleme dhe vazhdimisht kanë qenë me maska që mos me u identifiku prej neve dhe prej policisë Kosovës rrjedhimisht, se po mjetë tona Po u shpesh friksove sepse, policia. shiko, ai është ngjitur me ty. Ka ndodhur që të friksohesh, të shkputje transmetimet? Ka qenë një farëndjenje, por unë e shikoj një herë kështu dhe pasaj vazhdoj se e di që jam drejt për drejtë dhe nuk jam vlenë. Nëse ai e ka në plan, le të themi me mbo diçka, ai ka me bo gjithsesi, kështu që vendosim me najt stoike dhe vazhdoj raportimin. Ma shumë të reagimet dhe gjitha përgëzimet, le të themi, i ka marrë edhe prej kolegëve, po dhe prej Sa më njerëzve që pëlqen, vazhdoj të jem stoike. një farëqëndrime, mos me ro prej. Shpirin e nësti. Vetëm 23 vjeç tani ta zbulova dhe moshën tënde, po nga shprehja jote më dha këtë impuls që unë ta zbuloj moshën tënde, sepse të dëgjosh një vajzë vetëm 23 vjeçë në transmetime të drejtë për drejta me rreziqe të tilla dhe unë vazhdoj të jem stoike, është me të vërtetë shumë e madhe, që unë të përgëzoj pa diskutim shumë fort. Bravo. Faleminderit shumë, Dasho. Bravo, bravo e dashur, bravo. Kështu vazhdo gjithmonë, mos u sakrifiko, mos u vlefio, por asnjëherë mos u dorëzo. Gjej situatën për shtatu, ashtu si që ke bërë gjithmonë dhe vazhdo suksesshëm. Vazhdojmë tek fotoja e radhës, një diçka e bugur. Është gjithashtu një intervistë, të vlenë se këtë që redaksia jonë, anë pëse jemi gazetarë të rinit, gjithmonë për personaje ma të rëndësishme, nëse ne kemi mundësi me i siguru, në lejojnë me marë intervista dhe ato Pa shfaqë tjetër. jonet tona. Bukur, më pëlqen ambienti, shumë relaksues. Këto jemi në Ministrinë e Drejtësisë, zonja është Ministrja e Drejtësisë, a gullet. Ministria, po. Si që të ka që unë ndjekë këtë sektor dhe vazhdimisht jam në emailën e tyre të përditshme, duke ju dërguar pyetje dhe kërkesa, kështu që në fund vitin e 2023, se kemi realizuar bashkë një intervistë për krejt vitin që shkoi dhe për planet e këtij viti dhe gjithë ato që kanë qenë ligjet Ministrisë së Drejtësisë, problematikat nëpër institute që janë në umbrellën e Ministrisë së Drejtësisë dhe ka qenë një bisedë me ministrën në fjalë. Me ministren e nderuar, unë e përshëndes fort pa tjetër,
ndër ato personazhe shumë interesante në politikën e Kosovës, vijoj me një tjetër moment shkputur shumë interesant në krye të detyrës si gjithmonë Anduena. Këtu jemi në Pej, është vetëm një ditë pas rastit fotografisë që ka hyrë live persone me maskë në veri. Ka qenë një farë vendimi që e mori qeveria e Kosovës dhe le të themi doli në publik sikur nuk ka pas koordinime ndërkombëtarët për gjithë shka ndodhi në veri. Aty ka qenë rrezik shumë pasi që ka pas shtena me armë zjarre, është dëgjuar edhe Kalashnikov dhe nuk është që ka qenë bashkë situatë e lehtë, ka qenë goxha një situatë e brishtë e sigurisë dhe një ditë pas kryeministri akoma nuk ishte përgjigjur dhe le të themi nuk ishte bë i gjallë për atë se çfarë po ndodh dhe për reagimet e ndërkombëtarëve që thonin se kryeministri nuk është dakorduar me ne për gjithçka që ka po ndodh në veri. Dhe ne si zakonisht duke ndjek ku është dhe ku s'është, e patëm kuptuar se është në një hotel në Pej përmes burimeve tona, nuk ka pas media të tjera, e di se nuk ka pas shumë gatishmëri me fol, por duke e ndjekë, dashëm vetëm ja marr një përgjigje mbi atë se a ka pas koordinim. Kjo ka qenë përgjigje e parë pas gjithasaj rrëmuje që u bën Kosovë. Të nesërmë ndoli kryeministri tek ne dhe tha se po ka koordinim dhe mirë është ka shkon puna. Ka qenë një deklaratë që ka bërë shumë bujë në shumë bujë. Ka bëjt bujt madhe, e mbaj mend, po ke shumë drejt. Bëri bujt dhe pastaj u komentua shumë pastaj, po e vërtet. Mirë, kalojmë te diçka tjetër nëse kemi, një tjetër studio televizive, apo çfarë, një intervistë, një opinion? Nga studiot tona televizive është emisioni 5 i pasdites i informacionit që shfaqet në ora 5. Këtu jam për fol për një burgim të përjashtëm që është caktu për një person, Dardan Krivoçën. Kjo është një prej gjykimeve që unë i kam përcjell prej fillimit deri në fund. Bëhet fjalë për vrasjen e një 18 vjeçareje nga bashkëshorti i saj, Marigona Osmani. Që ka keci, po në avjojnë këto vetë vrasjet e... Po, ka që një avjojnë, si Shqipëri, si në Kosovë, njëjta gjë, fatkeqësi e madhe. Është, mendoj se ka shumë fatkeqësisht bëj akoma me mentalitetin ton dy palësh dhe të gjithë palësh fatkeqësisht, po ka qenë një ditë e mirë kjo, për shkak se atë ditë i njëjti ka marrë dënim me burgim të përjashtëm. Dhe a ditë shkova këtu për të raportu po për atë seancë, po dhe për gjithë shqyrtimin gjyqësor që e pata ndjek për e fillimit se si ka rrjedhur dhe si u morë vendimi për fundimtar. Po vlen ta ceki këtu se tash që po e shoh këtë lajm po ndihem shumë keq se fotografia është e gushtit vitit kaluar ku i njëjti është dënuar burgim të përjashtëm dhe vetëm dje gjykata e apelit e ka kthyer në rigjykim këtë rast. Do të shohim dhe të vazhdojmë ta ndjekim prapë se çfarë do të ndodhë. Po fatkeqësisht edhe një rikthyer që do të thotë mund të më jetë një alternativë që mund të ketë zbritje të dënimit, pra se dënimi është i përjetshëm, si mund të ndryshohet apo çfarë? Mund të ketë konfirmim të dënimit ose zbritje të dënimit ose shtim të dënimit për bashkëkryerësin e veprës që ka qenë një shok i tij, po megjithatë gjithmonë në Kosovë rigjykimet nuk janë shanje mirë, zakonisht janë zbritë dënimet për të akuzuarit, janë zvarrit gjykimet dhe janë lëndu për së dyti familjarët e viktimave. Fatkeqësi e madhe, është e njëjta gjë, komplet e njëjta gjë, vetëm është copy-paste, është e njëjta politike, e njëjti popull, e njëjti funksionim, në Shqipëri e Kosovë është e njëjta gjë, përvecë kemi dy flamujt ndryshëm, por ne kemi një Shqipëri të madhe, kemi një Shqiptari të madhe, por edhe fatkeqësit i kemi të njëjta, kështu që edhe mentalitetin e kemi të njëjtë për fatkeqësit të popullatës, të popullsisë në tërsi. Këtu kemi një montazh të vogël, kemi tre fotografi të shkëputura nga një ditë pune e jotja Anduena, apo çfarë zemër? Gjithashtu është raportimi nga veriu, fotoja e parë, e dyta, e treta, të gjitha janë në veri në ditë ndryshme. Maji qershori komplet viti i kaluar, më shumë e kemi kaluar në pjesën veriore të Kosovës. Kosovës, po, patjetër. Besoj që ka qenë e vështirë, por ke marrë një eksperiencë të pazëvendësueshme. Le të themi kemi pas fatin, fat në fatkeqësi, siç themi nga një herë që kemi qelluar në këtë kohë që kemi marrë një eksperiencë të jashtëzakonshme absolutisht. Është vërtet. Po raportimin nga lufta, dikush diçka tjetër, po ne kemi pas veriu një përvojë le të themi goxha të mirë. Është kjo raportim nga veriu, barikadat që janë vendosur nga serbët, me ditë të tëra që kanë ndaluar qarkullimin e veturave dhe njerëzve, pastaj forcat e kufurit turk pas kanë qenë në këtë foto që janë ndruar gjatë gjithë kohës, ka qenë prezencë e shtuar që ta japë një farë
një farë ndjenje, ani pse forcat zakonisht a japin një ndjenjë të sigurisë, po në këtë rast a kanë jap një farë druajtje për mos siguri. Është e vërtet. Është e vërtet duke shpresuar që të tilla gjëra, të tilla ndolli nuk do të ketë, jo vetëm në veri të Kosovës, po në asnjë pjesë të Kosovës të Shqipërisë asnjëherë, duke shpresuar gjithmonë, pavarësisht se ajo sikleti dhe frika e momenteve të tilla nga një herë dhe na shoqëron, të jemi të sinqertë, por shpresojmë që mos ndodh. Ktu është një mrekullinë krahët e tu. Kjo është mbesa ime që e ceka më herët, është një dashuri e re që tash i bën 2 vite që nuk e kam Edhe i pasur qindë, zot. mundësia me dash dikën më shumë, thonë veç edhe fëmin tënë, po nuk e di qysh ka mundësi me Po dash do e provosh, do e provosh, pa me më rak fare, shumë. puthe shumë nga ana ime. Do e provosh e dashur. Dhe do e krahasosh, do e dallosh pastaj, do e bësh dallimin. Se di kjo ka Gjojmë pasur tek është një ndjenje e papërshkruashme, gjithçka ka ndryshuar shtëpia. dallohet në fytyrat e tua, dallohet në fytyrën tënde, në fytyrat tuaja dallohet bukur, bukur mirë dashuria juaj. Lidhja. Këtu kemi diçka të bukur. Çka është kjo foto disa vjeçare? Kjo fotografi është një fotografi e vjetër me vëllon dhe motrën, është 10 orë, sigurisht unë nuk e di Kuptohet sot se baba gjyshi viti 3 aty, po. 4 ose 5 vjetë, po me gjithatë është një kujtimi mirë prej fotografive të vjetra, kur shikojshë në fotografi të vjetra, shumë pak kisha foto vetëm gjitha me vëllon dhe motrën time, mami ashtu kishë preferu me na fotografu gjatë kohës kur kemi qenë ma të vegjel. Mirë, e përshëndes fort vllajën dhe motrën. Kalojmë tek një tjetër moment. Duket që është fotografia e fundit, nëse unë nuk gaboj. Të lutem shpejt e shpejt një përshkrim për këta njerëz të mrekullueshëm që janë pozicionuar në këtë foto. Fotoja është nota e vitit të ri, viti i ri festa e 2023-s që përfundoi. Jam me familje, është motra, babi, mami, motra me vajzën dhe vëllau me bashkëshortën e cila gjithashtu po e pret një fëmijë. O, Pak ja sa bukur. po më vjen keq se nuk e pas në dhëndri në fotografi, i cili është gjithashtu një shok i me shumë i mirë, burri i motrës. Burri Po me... motrës kërkoj ndjes, nuk të kemi gjetur në këtë fotografi, më vjen keq ti nuk je aty. Dhe gjithashtu Kjo pjesën tregon nga që burri shtëpia. motrës ka bërë fotografin. Absolutisht. Nuk ka bërë selfie, po ka bërë një fotografi thjesht. Mirë, përshëndesim fort, i përshëndes fort, gjithë, pa përjashtim, unë të falenderoj shumë e dashur, jemi këtu në studio, të falenderoj të përgëzoj, kur mos u dorëzo, kur mos u ndal nga dëshirat e tua, nga ëndrat e tua, të lutem mos ndrysho, këtë fytyrë të bukur, këtë buzëqeshje të sinqerë që e ke të lutër, mbaje sa më gjatë që të mundesh, sepse ajo të regon shumë, ato sytë të u të bukur, fytyra jote e bukur, të regon shumë nga pjesa jote e padukshme. Falenderoj shumë për fjalët e bukura dhe për I emisionin meriton. e këtij formati që ka shumë i mirë, që unë për veten nuk kam marrë pjesën të tillë, pak jena bu monoton prej politikës dhe gjithçka që ndjekim çdo ditë. Ka Sepse shumë mua nuk më pëlqen shumë politika, se unë falenderoj shumë. nuk jam shumë artë dashëse, Nuk dasha e mirë se, por sport ne të do dashëse, nëse ta themi kështu, por politikën dua vetëm ta shikoj kështu në distancë, politika mos tjetë afer me mua, sepse nuk më pëlqen shumë gjëra që politika po zhvillon fatkeqësi shkollëve të fundit në shqiptarinë tonë të madhe, dhe ajo çka unë revoltohem është se popullata e thjeshtë, sovrani po vuan, dhe kështu që unë nuk jam afer me politikën dhe nuk dua të jem. Never know, nuk i dihet kur, po Nuk i deri di. tani kam këtë mendim, për të ardhmen nuk e di. Të Ti mua përshëndes pull fort. shtojmë si deputete, pastaj nuk më do as mua, më vonë, kështu që nuk dua. Po e dashur, pikën mi javure. Të falenderoj Falem, shumë për gjithçka. përgëzoj për emisionin edhe një herë, është shumë i mirë, kam po disa edicione të ti, mësafir gjithmonë, ndarë shumë knaqët dhe unë po njësoj. Faleminderit shumë, Falinderit për gjithçka. herë Je gjithë shumë e dore mirë. Vazhdo të jesh e tillë. shumë. Faleminderit shumë. Falinderit shumë. Dashur teleshikues, kemi kryer një bashkëbisedim shumë interesant me Anduina Bajçinovsi, gazetare, por jo vetëm, një vajzë mrekullueshme, një gazetare e re, por që premton shumë për të ardhmen. Duke shpresuar që jeni kënaqur ashtu siç ne edhe këtu në studio, ne do të jemi sërish së bashku të shtunën e ardhshme. Deri ta herë, mund të takoshim.